Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Sens. Arsimi, problemet e arsimit janë gjithmonë aktuale. Edhe kur flitet për infrastrukturën e pamjaftueshme, por sidomos kur flitet për metodologjinë e mësimdhënies, kurikulat dhe suksesin e nxënësve apo studentëve. Për gjitha këto, do të flasim sot me zonjën Blerta Mustafa, profesoreshe e gjuhësisë aplikative dhe shefe e departamentit të gjuhës e letërsisë angleze në Universitetin e Prishtinës. Mirëmbrëma, mirë se erdhe Blerta. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ka shumë kritika për sistemin e arsimit përgjithësi, për shumë aspekte të tij. Edhe vetëm mësimdhënësit shpeshherë thonë që bëhet fjalë sidomos për një metodologji të tekaluar, se ti themi ashtu, të mësimdhënies që nuk i përshtatet rrethanave momentale. Apo ndryshon metodologjia e mësimdhënies edhe kudo, kudo në për botë sot, dhe në çfarë formë dhe sa jemi na ndoshta të vonuar për të bërë ndryshimet e nevojshme? Po, në që se flasim për mësimdhënien dhe të nxënësit në botë, natyrisht ajo është shumë e larmishme. Edhe kjo varet për shumë faktorve. Që do me thënë, vendet të cilët kanë qasje në teknologji, natyrisht që kanë ecur me hapa më të përshpejtuar, krasim ata të cilët ju mungon qasje në teknologji. Ka dhe shumë pabarazi socioekonomike dhe ajo definitivisht ndikon. Kështu që sa i përket ndryshimeve në aspektin global, do me thënë, nuk është një formul për thënë, kjo është që ka këto e në praktikat në botë. Mirë po, që ka po, do të marrë disa shembuj ndoshta prej shteteve të Evropës përëndimore ose Shëbaz, ku i marim si model, ose për shembull Singapurin. Natyrisht që ata kanë ecur shumë më përpara, sepse për shkak të kushteve ndoshta edhe më të mira, edhe kur e përmenda qasje në teknologji, në jemi dëshmitar të asaj se si për shembull pandemia COVID-19 në një farë mënyre përshpejtoi përdorimin e mjeteve digjitale. Edhe në shumë shtete, që ka pëndon me sistem të arsimit është që tash po janë ma, po kryojnë hapsir për fleksibilitet, që ka nëmë kupton kjo. Mësimdhënja ta zhvillohet edhe në mënyrë hibride, dhe më thonë po bëhet një loj i kombinimit midis mësimdhënjes në klasë dhe asaj online. Po përderisa kjo është e mundur në disa shtete përëndimore, nëse shkojmë i marim disa shtete të tjera, nëse vendet rurale, e shojmë që ata asë nuk kanë ndoshta shpesh asë një telefon të menqur që t'i bëjnë ato ndryshime. Për në që se këthehimi në Kosovë, natyrisht teknologjia është vetëm njëri aspekt, sepse kur flasim për ndryshimet në sistemin e arsimit, ka dhe shumë gjërat të ndryshme. Për shembul, gjithnje më tepër, po sistemi arsimit po reformohet në atë mënyrë që nxënësit, kur dalin ndoshta prej shkollës së mesme ose prej universitetit, të jenë, të kenë ato shkallësi të cilat janë të nevojshme në tregun e punës. Do me thënë, gjithnje më tepër, po shohim që ka zhvillime ose ndryshime në kurikul duke pasur këtë në mendje. Me thënë, sot është të domosdoshme që nxënësit dhe studentët t'i kenë të zhvilluar shkallësi të shekullit të 21, si për shembull të menduarit kritik, kreativ, do të thënë njohuri digjitale e tjerë e tjerë. A ka ndru kjo dhe pozitën e mësimdhënësit? Definitivisht që kjo e ka ndruar. Mirë po. Kjo dhe përdorimi i teknologjisë digjitale e ka ndru. Po, mirë po. Kjo s'do me thënë që mësimdhënësi është i përgatitur. Që me thënë kjo? Kjo që ka pëndonë bandina në klasë është se për kemi nxënës ose për kemi student që ajmë dështa është prej momenti që ka lindur, ajë është rritur me teknologji. Edhe vjen me një klasë ku mësimdhënësi nuk din të apërdorë teknologjinë, kështu që ajo mësimdhënja, sa do që mësimdhënësi përpichet, përshkak që nuk është i gatshëm, nuk din si ta inkorporoj teknologjinë në mësimdhënje, ai bëhet monoton. Do më thënë dhe në këtë mënyrë ne nuk po arrim... Do më thënë sot përdorimi i teknologjisë në mësimdhënje është i domosdoshëm.
Do shta po është një lloj mekanizmi, po unë shumë shpesh e për sim dhënia pak më po, atraktive ndoshta. Vetëm më atraktive nëse me vërtet e kupton në bazë, edhe kur e përdor për çështje arsimore dhe kur ke një qëllim. Edhe ndoshta edhe pse burimi më i madh ndoshta edhe dijes e informatave është aty. Pikrisht, po në anën tjetër unë mendoj që një mësim dhënës i mirë, po duhet të di të ta inkorporoj teknologjinë, po kjo nuk është elementi, nuk mjafton. Ndonjëherë po shoh edhe raste kur janë bërë tabelat e mençura, shën video pas video, aty këtu bënë, dhe më thënë, kalojnë me një ekstrem tjetër ku kur del në shtatë priorës së mësimit, në shtatë nxënësi e shtron pyetjen cili ishte qëllimi i kësaj ore, po i pam dy video. Është e rëndësishme në metodologjinë si mësimdhënies, çfarë mësimdhënia ideale? Mësimdhënia ideale me siguri secili ka atë formulën e vetë ose perceptimin e vetë, po definitivisht, ndoshta për të përgjigjur në këtë pyetje, po ju referohem studentëve të mi. Edhe para dy jave e bash me nxënësit të cilët janë duke ndjekur lëndën nga metodologjia mësimdhënies së gjuhës angleze, e kemi pas këtë diskutim, çka bën një mësimdhënës të mirë dhe një mësimdhënës jo efektiv. Në vazhdimësi dal që mësimdhënësi mirë është mësimdhënësi cili është i përgatitur, do të thënë e një materialin, po në shumicën e rasteve, më së shumti dominon ajo se si i bëjnë nxënësit të ndjenë në klasë. Shumë shpesh flasin këtash për të folur, për biseduar për mësimdhënësin e mirë, gjithmonë marrin shembuj të mësimdhënësit ose mësimdhënësve të cilët ndoshta i mbajnë mend për së keqi, edhe momentin që nuk e kanë një ambient ku lishë mund të shprehin mendimin e vetë, ose ku, në një ambient ku mësimdhënësi nuk beson në ty në atë që ti mund t'ja dalësh, ata vetëm tërhiqen. Do më thënë një mësimdhënësi i mirë është ai që din, një familje është si kur një loj në të bëj balancimin, të di të jetë, do më thënë, njohës i mirë i lëndës, të krijoj një atmosferë ku ti ndihesh rehat. Një mësimdhënës i mirë është ai mësimdhënës i cili do të mundohet për ty. Edhe shumë shpesh unë e shoh edhe me student, ndoshta në fillim kur e ka një mësimdhënës i cili në një mënyrë nuk i lën rehat, kërkon, është kërkues. Edhe ndonjëherë vjen në një fazë që edhe studenti ose nxënësi thotë po kaç ka mund të ofroj, edhe ti thuaj jo. Ti ke shumë më tepër se sa që mendon. Ecë ta provojmë këtë. Edhe ajo, do më thënë, kur një mësimdhënës i mirë është ai i cili mundohet edhe bën të pa mundërën që ti ta arish standardet të cilat nështa i keni krijuar së bashko, ose standardet të ministrisë e tjerë, po e shohin si psikolog. Shumë shpesh studentët e kam përbendur që, do më thënë, ka qenë një mësimdhënës që ma ka, do më thënë, me një përkushtim të vogël, ma ka ndru pikpamjen e jetës, ka raste kur thënë, ka qenë pikrish ky profesor që ma ka dhënë kurajën të vinë në universitet dhe ta studioj, do më thënë, fushën. Ajë rëndësishëm është një mësimdhënës i mirë për një student, për një të ri, në zanës. Të me thënë, shumë shpesh për flasim dhe thasaj, numër një, në për media, në për vendet të ndryshme, flitet se si mësimdhënësit janë të dobet për flasë për Kosovë. Po në anën tjetër, unë në vazhdimësi jam me student, të cilë vinë për shkollave të mëshme, edhe kanë shumë raste kur flasim për mësimdhënë të dobet, po kanë edhe raste kur faktikisht të regojnë që është ky profesor në këtë shkollë, falë ti, unë jam sot këtu. Të bëthënë, ne, si mësimdhënës, jemi një fanyres ata që mund të edhe ti inspirojmë. Kemi shumë fuqi në atë që ka bëjmë. Është diçka tjetër se si e kanalizojmë. Që shfrytëzohet sot në Kosovë kjo fuqi, kjo pushtet i mësimdhënësit, cilat janë raportet të mësimdhënësit,
me studentin. Unë po mendoj që këto... Nuk po flasim për një mësim dhënës ideal, po flasim për një mësim dhënës për një realitet. Edhe kjo është shumë individuale. Me mësim dhënësit është ajo love and hate raporti. Ose dënë, ose urenë, shumë shpesh ndodhë që nuk flasim për një mësim dhënës si kur në mesaj. Qëfar duat të theme këtë? Shumë shpesh e shoh edhe nga praktika se jam në vazhdimësi në kontakt me mësimdhënësit edhe në sistemin para universitar edhe e shoh në trajnime kur vinë mësimdhënësit, janë zakonisht grupi njëjt i mësimdhënësve, ata të cilët gjithmonë dëshirojnë të mësojnë. Pse? Pse ata gjithmonë e mendojnë që unë kam në klasë në dhënës të cilët vinë me nevoja të ndryshme edhe ajo që ka e di unë tani nuk do me thënë që do vëzdo shmërish do t'i plëcoj nevojat e këtyre. Pra ndë ata në vazhdimësi mundohen të zhvillohen profesionalisht. Edhe në këto raste e shohim një raport shumë të shëndosh në mes të mësim dhënzve dhe të nëzënzve, shumë shpesh ata bëjnë edhe projekte së bashku, dhe më thënë i konsiderojnë si bashkëpuntorë. Jo, unë jam mësim dhënësi, ti e në zënësi, por ju jeni bashkëpuntor në gjithë këta. Në anën tjetër, fatkeqësisht, ka dhe shumë raste kur, po them, diskutohet kjo hap të razi, se si mësim dhënësit vinë në orë, nuk është prehin interesim për atë se qka din ku janë nëzënsit dhe a janë të gatshëm të shkojnë më tutje. Në më thënë, nuk i marri, nuk i kam parasysh nevojat e nëzënsve dhe si e përmenda ma herët, përflasim për teknologjin edhe për të mirat edhe gjërat negative, mirë po ne përshojmë që sot një nëzëns, një student e ka të dëmës doshme ta ketë informatë në form të mjetëve digitale dhe ne duhemi ta inkorporojmë. Nuk do të thë kjo do mëzdoshmërisht në klasë, se ne edhim realitetin tjetër, jo të gjitha klasat kam pajisje teknologjike. Për kjo zdo me thënë që nuk mund të apërborim formën hibride. Hibride në atë që unë mund t'ja u dërgoj e një link, shikojni këtë video, ose shikojni këtë film, sepse në klasë do të diskutojmë ose do të debatojmë rreth kësaj teme. Më thënë, unë me gjithë ata e kam inkorporuar teknologjin, edhe pse nuk kam teknologji në klasë. Kështu që për të përgjigjur në pyetjen tënde, shumë individuale, krejt varet, kush është mësim dhënësi, kush janë edhe nëzënësit, se edhe nëzënësit, jo do më zdojnë shmërisht, e pëlqenje mësim dhënëse, që nështë ka standardet të lojrta, ose që është kërkuse, po më vonë ata e kuptojnë. Në momentin që dalin është ta në tregun e punës, e kuptojnë. A ka një mekanizm kontroli, për shumë të, ju të këti raportit, të teme ashtu, po të procesit të mësim dhënjes, edhe spektimit të, do shta, edhe të orarit, edhe të mënyrës të si realizohet krejt ajo orë në klasë. Unë nuk mund të flasë për institucionet të tjera, sepse nuk e di se e kanë, ishte dashë që raport përmëndaj oraret të jenë publike, të ketë mekanizma se si vërtetot se apo mbatë mësimi. Unë mund të flasë vetëm për departamentin tim, për fakultetin tim, se këto janë praktikat të Universitetit të Prishtinës, që dihet orari mbahët në orët, ku nuk mbatë ora raportohet, arsyja, bët zëvëndësimi i orës, kështu që jemi shumë transparent në atë aspekt. Prej, mësim dhënësit pritët shumë edhe kërkohet, shumë edhe kritikohet shumë, po cilat janë sfidat e një mësim dhënësi, qoftë ideal, qoftë të tjetërit pak ma pak ideal? Për sëri po themë sfidat janë të shumë ta, sepse tash po kemi një rinit me sigurit të gjithi shprejnë kështu tjetër, po përdu me thënë ka nevoja tjera. Edhe për neve non-stop po është sfit që duhet të shohim cili është trendi, qka është interesant për ta që ta sjelim në orë. Jo të gjithë kanë ko, jo të gjithë e kanë atë pasion për mësim dhënje, edhe më shifën pastaj
pas librit, pas materialit që e kanë në librin edhe gjithmonë thirë rrethasaj që unë duhet ta përmbush silabusin, duhet t'i përmahëm kësa njësie mësimore, pa e shikuar se cilat janë e nevojat e nëzënësit në klasë. Svit tjetër është edhe zhvillimi profesional. Unë mësimdhënësit duhet ta ketë të qartë. Ne deri në fund të jetës jemi nëzënës. Të më thënë, të mësuari gjatë jetës, të mësuari gjatë jetës është diçka e cila duhet jetë pjesë e jona. Fatkeqësisht, ende e shoh që shumë mësimdhënës janë të stërknaqur me atë që e kanë përfunduar studimet bachelor, edhe mendojnë që me atë e kanë arritur kulmin. Gjërat po ndryshojnë atë shpejt, që ndoshta një njësi mësimore që kam zhvilluar vitin e kaluar tash zëvendësohet me diçka të re. Edhe në qofse nuk jemi non-stop në hap me kohën, bëhemi edhe në qofse ke qenë mësimdhënës i mirë, do të bësh tradicional. Do të thënë, zhvillimi profesional është një sfidë. Çka nën kupton kjo? Edhe kur organizohen trajnime, është jashtëzakonisht me rëndësi që të zhvillohet trajnim i cili do të ketë impakt në klasë. Do një herë shoh trajnimet bëhen në atë mënyrë që foto dalin shumë bukur në Facebook, në mediat sociale, po kur e analizon që ka ndodhur në brendësi, ajo nuk është duke bërë asë një ndryshim në klasë. Zhvillimi profesional ose trajnimet më të mira janë ato trajnimet të cila zhvillohen për një periudhë kohore më të gjatë, ku për shembull bëhet edhe vëzhgimi në orën mësimore, po në mënyrë të miqësore. Jo me qasjen kam ardhur këtu për të ju gjykuar, po kam ardhur këtu në mënyrë miqësore të ju tregoj çfarë jeni duke bërë mirë dhe ku keni hapësirë për përmirësim. Më thënë është shumë e rëndësi, e kjo vlen sidomos për mësimdhënësit e rinj, që të keni një mentor. Një mentor i cili do të miret me ty. Gjithashtu, shpesh ndodh që kur bën edhe kur ofrohen trajnime për mësimdhënës, të gjithë hynë me një kallëp. Tash për shembull, unë isha mësimdhënësit e gjuhës angleze, ndjekin trajnime, po kur vinë në trajnime të cilat i ofrojmë, do të thënë trajner që e kemi profilin e gjuhës angleze, atë na tregojnë çka ka ndodhur në ato trajnime dhe si i kanë kaluar ndoshta 2 ditë dhe asgjë nuk kanë përfituar. Do të thënë, sfida zhvillimi profesional në atë mënyrë që të kemi më shumë mësimdhënës të interesuar që vetë marrin iniciativa dhe të zhvillohen, sepse zhvillimi profesional, do të thënë, domosdoshmërisht të bëhet në formë fizike, ka mundësi të jashtëzakonshme të bëhen online, ka edhe format, do të thënë, trajnime online që janë pa pagesë, do të thënë, ai që është interesuar mund të zhvillohet profesionalisht. Sidomos sot kur e dim që nëzënësit kanë shumë mësues të tjerë, edhe online. Po, pikrisht. Është një përgjithësi edhe më e madhe sot dhe mësimdhënësit? Përgjithësia gjithë një përritët. Por, tash, do të shikojmë edhe pjesën tjetër të monedës. A do të mësimdhënësi, po, me pranu këtë rolin e rinë, është? Mësimdhënësi, sot, jo më larkë në mëngjes e patëm këtë diskutim me studentë, se në të kaluarën mësimdhënësi ka qenë burim i diturisë. Edhe çfarë ka thënë mësimdhënësi, ajo është marrësi e vërtetë. Tash roli jonë ka ndryshuar, sepse unë e pranoj që në klasën time do të kemë studentë të cilët ka një huri për disa çështje për cilat unë nuk di. Edhe unë jam shumë e lumtur ta pranoj dhe të mësoj prej nëzënësi. Në më thënë, qajtë pushteti që e përmenda, tash e kemi deleguar, është ndonë njërë në shtatë të barabartë, dhe ne si mësimdhënës jemi aty për të ndërmjetësuar, për t'ja uletuar ose t'ju treguar rrugën cilën duhet parë njëku. A është kjo një shtirim për mësimdhënësin që s'ka nevoj me qenë gjithdijshëm? Definitivisht.
Definitivisht, unë mbaj mend vetë kur kam qenë ndoshta në shkollë të fillore ose të mesme, e ke shtruar pyetjen, e ke pa që profesori po të përgjigjet edhe nuk e ka përgjigjen, po ai nuk e ka pranuar se nuk kam njohuri. Është shumë normale sot me thënë, pyetja është e mrekullueshme, fatkeqësisht nuk e kam përgjigjen, por të premtoj që do të diskutoj me një kolege që është eksperte në fushë dhe javën tjetër do të vi me një përgjigje. Edhe në këtë mënyrë do më thani shkëmbejmë. Edhe në momentin që e shohin edhe nxënësit e student që është normale, kjo ndikon në atë raportin që biseduam pak më herët. Por përderisa ne, si mësim dhënës, nëse dikush e shtron një pyetje, ne reagojmë ose nuk reagojmë fare, ne mbyllim atë debatin, që na bie taj problemi tjetër, të menduarit kritik. Se mund të zhvillohet të menduarit kritik, kur në klasën e një mësim dhënësi nuk diskutohet. Kur një nxënës... Kjo për shtëpit tona, kur nuk diskutohet. Kur nuk diskutohet, ose për shembull, edhe une shumë shpesh e them edhe këtë, gjithçka fillon në familje. Në momentin ti e shtron një pyetje, edhe prindi ose familjarë thënë, ti e vogël, s'bën me ditë, turp është kjo që e shtrove. Më thënë, atë zërin, atë kureshtin që e ke tash shuhët. E një të ndodhë kush ka në shkollë, sepse unë them, në që fëse dikush më lenë pa tekst, pa përgjigje, janë fëmit. Se gjithmonë e ka një mënyrë se si mendojnë edhe shtrojnë një pytje që ti thua si është e mundër që kjo pytje po vjen për një fëmi e 4 vjeqar. Po qka ndodhi me atë fëmi 4 vjeqar, me atë kureshtarin, kur po vjen në shkollë, që më pasaj nuk po interesonë. Dhe me thëmë, dishka është duke ndodhë për brenda sistemit arsimor që po shuhët kjo, ndështa, kureshtja, dashuria për të hullumtuar. Po thjesht, po shefën, po më thënë, rethasë në bas librit ose në bas silabusit, pa e pa ku janë zënësi, cilat janë nevojat e tëre. A është kjo mungesa e mendimit kritik edhe kjo që thëtë dëritash, është kjo që në zënësit tanë nuk janë të sukseshëm në PISA? Po definitivisht e është njëri prej faktorve. Këta nxënës që ndoshta nuk po tregojnë rezultatet të mira të PISA-s, momentin që po ju jepet një mundësi tjetër të studiojnë për shembull jashtë, ose të shkojnë një semestër, të bëjnë ndonjë kurs ndoshta edhe këtu në Kosovë, ata në momentin që po dalin jashtë, po kthehen me shpërblime. Janë të njëjtit nxënës. Çfarë po ndodh kështu? Do të thënë, a është mungesa e inkurajimit? Përsëri un po them janë shumë faktor. Tash njëri prej tyre që e shoh si primar, është edhe fakti që ne në shkollë nuk i mësojmë nxënësi se si duhet të mësohet. Do të thënë, nuk ju japim ato teknikat, strategjit. Një nxënës e mëson mësimin përmendësh, se kështu ja kërkan mësim dhënësi. Shpesh ndodhë që edhe në fund të tekstit, pyetjet të cilat shtrohen, kërkojnë vetëm memorizim. Kur lindi, kur vdeq, në cilin vetë ndodhi kjo, dhe nuk ka pytje të cilat do të zhvillojnë të mënduarit kritik në shtatë nivellit më të lartë. Edhe është të mungesa aktore strategjive, që për ju të regoj një shembol. Në vitin, para kër i kemi provimet pranuse për të pranuar në universitet, gjithmon kandidatët në pjesë të tesit e kanë edhe një material ku duhet të ledzojnë dhe të përgjigje në pytje. Disa herë nga ka ndodhë që dëgjojmë shushuritje edhe këthejemi për me po mos t'i kusht po kopion. Edhe aty e shojmë që nuk është që janë duke kopjuar, po mënyra vetme si është mësuar të ledzojnë një tekst është në që se ledzojnë me zë. Në më thëtë duhet të dëgjoj për ta kuptuar, për ta procesuar. Pastaj, kur pranohen,
ne bashkëbisedojmë, e kuptojmë që kjo është njëra prej arsyeve, edhe fillojmë të ju mësojmë strategjitë. Unë mund ta marr këtu edhe një shembull personal. Unë e kam kryer, domethënë studimet bachelor në departament të gjuhës letërsisë angleze në Universitet Prishtinës, por në një kohë, domethënë vitet e 90-ta kur kemi qenë në sistemin paralel. Edhe përkundër të gjitha sfidave kam qenë ndër studentet e dalluara. Disa vite më vonë pas luftës, e fitova një bursë dhe shkova për ta bërë magjistraturën në Universitet të Cambridge-it në Angli. Momentin që kam shku, unë e mbaj mend si kush do ta haroj, orën e parë. Kemi qenë 13 student edhe profesoresha. Edhe diskutimet të cilat ata i bënin, edhe mbaj mend atë kohë bisedonin për Chomsky, për mua ka qenë sikur po shoh një ndeshje ping-pongu, nuk dinja për çka janë duke folur. Edhe sa e shtrënde një pyetje profesoresha, përgjigjej dikush pjesës tjetër, këta shtreshin një pyetje, përgjigjej profesoresha, për mua ajo ishte që po ndodh. Çka ndodhi tjetër? Mersha shënime. Shënimet e mia nuk ishin, nuk thjesht nuk mund t'i shfrytëzoja sepse askush nuk ma kishte mësuar që ka faktikisht teknika se si mund të mirën shënimet, sepse në kohën e sistemit paralel, ne s'kemi pas as libra, shumë shpesh ka ndodhë që profesori na ka diktuar mësimin, edhe unë në atë mënyrë jam mësuar të marrë shënime, mirë po, njerëzit klasin shumë më shpejt se sa që mund të marrë shënime. Shto që, kushka isha në shtëpi, ato shënime që ime isha nuk ishin kur farë do me thënje, sepse nuk mund t'i përcilje. Tjetra, e kisha një punim, javën e tret të që filova në studimet, edhe ato dy eset e par ka qenë si një prof, se në Cambridge e dinin që ka njerëz prej vendeve të ndryshme, edhe që jo të gjithi kanë shkasitë të shkruarit. Po unë faktikisht aty e zbulova që unë nuk i kisha atë shkasitë të lexuarit. Ka qenë një provim, po në një punim nga lënda e sintaksës, edhe merja literaturën, isha duke e lexuar, edhe tash ndoshta arrija dhe i në gjysëm, edhe mandena u bënd të qaqë komplekse, që unë disha që jam e padishme, edhe isha shumë e stresuar. Dhe e kisha një... Këmi notat e mira, gjithka. Po, edhe e thras e kisha një kolege nga Bosnia, edhe i tha, Mamila, a dalim pak te cim, se une nuk di që shko me përfundu këtë punim. Edhe tash po i tregoj, tash e diskutojshim teorinë, edhe diskutojshim dhe tyrën, edhe e ma bëjhe, po pse po stresohësht i shumë mirë jetu e ditë? Nja bëjhe, po, une e shumë mirë këta për ditë. Po, kur po vjen të ajo pjesa tjetër, po ma përzin, edhe pyqen që ma hashtru, ajo ka thënë, psa, pile gjën t'i krejt, artikuj ta, unë thash, po, prej fillimi dhe më thënë, tha, jo, blertë, nuk lezohën artikuj ta, ashtu, i lezohën vetë ama ato pjesë që duhen, që ajo ka qenë shoku tjetër, edhe është dash me folën me vetë vitën. Do më thënë, a lezohët këtu shumë? Pa nevoj, apo nuk tim asë me dizu, asë me shkru? Jo, është tjetra është që kërë e merë romanin të naturisht që kime marë për faqës parë dhe në të fundin me ledzu, se duke ledzu roman që ka një subjekt. Punarën tjetër në që se duke ledzuar për qëllime akademike, sot ka shumë publikime, shumë materiale, ne nuk kemi ko, duhet të jemi selektiv. Si mund të bëhemi selektiv? Në që se i kemi shkasi që ta ledzojmë shpejt, ta gjejmë, po, kjo, jo, kjo nuk më hymë punë, Elen. U, kjo artikull që nga i mirë. Edhe, do më thëmë, kur jeti selektiv, i denë si ta gjesh një artikull të mirë nështë ta për 2 minuta. Dhe shkatë të cilën blerta, kur ka qenë Cambridge, ka marë artikullin e ka ledzu pre fillimit dhe në fond, se ashtu më kanë suar. A del një student sot i pregaditur për një shkrim akademik, pra? Prap është një pytje për cilën nuk mund të përgjësaj, mund të vlasë shumë për departamentin tim, sepse unë jam ajo personi që faktikisht ja umësoj shkrimin akademik. Ose shka duhet të bëj universitetit që studentët tanë të dalin të përgaditur, që të din të ledzojnë edhe të shkruajnë?
Çka kam bën, spaku në Universitet të Prishtinës, po thuaj se në çdo departament kanë ndonjë lëndë shkrimi akademik. Mirë po. Shkrimi akademik nuk mësohet në izolim. Do të thënë, e mësova shkrimin akademik në këtë lëndë. Shkrimi akademik do të jetë pjesë e vlerësimit në secilën lëndë. Është në rregull në çështë ti e ja u mëson me një kurs, me një lëndë ose dy, por në ato të njëjtat përsëriten edhe lëndë të tjera. Çka ndodh shumë shpesh është që ndoshta e marrin shkrimi akademik, kjo profesoresha i ka këto kërkesa, unë po mësoj veç me kalu provimin. Po. Jo. Ti po e ndje këtë lëndë që të mësosh, që pastaj këto mësime ti transferosh edhe në lëndë të tjera, që pastaj ti derisa e shkruan, pastaj vjen te ajo pika ku ti duhet ta shkruash edhe temën e diplomës, ti veç je i përgatitur. Më thënë, iniciativa mirën, e din, më thënë, edhe institucionet e arsimit të lartë, por shihet edhe në sistemin para universitar, po e shohin që kjo është një sfidë. Mirë, por nuk mjafton vetëm një lëndë mësimore të jetë pjesë e saj, duhet të jetë pjesë e integruar se cilës lëndë. E këtu pastaj hasim në atë problemin që ndërta në bashkëbisedim me profesorët të shkencave natyrore, ata mendojnë që ne jemi me formula, ne mirëmi me shkencë, ju mirëni me shkrim. Jo, do të jenë të integruar ato, do të bashkë punojmë, do të ketë bashkëpunim dër interdisciplinar, edhe ata mësojnë për neve, ne mësojnë për tyre, dhe kush përfitojnë më shumë ti, të tjenë nëzënsit dhe studentët. Kështu që hapsir ka shumë, si për ti mësuar se si duhet lexuar, si për ti mësuar se si duhet shkruar, po për këtë pra po kthehem të ajo, shkojnë, ndjeki kurset të ndryshme, paguajnë për to, dhe ata arrin të mësojnë, një dishka të cilin ata është dashur të mësojnë sa kanë qenë në universitet ose në shkollë. Në rastin tonë, për shembul, kër i planifikojmë silabuset, ne dim ku do të dëshironim të fillonim, po e dim si na vim prej shkollës së mëshme. Prej shkollës së mëshme na vin studentë të cilët nuk din të shkruaj një paragraf. Ata janë, për shembul, shumë të shkathët për të shprehur gojarisht. Bile e kanë fjallorin aqë të pasur që mund të jenë edhe më mirë se shumë mësim dhenës. Po kur vjen të shkrimi, ajo është një emet. Pse? Sepse. Vetëmi nështa edhe zhanër që ju kam mësuar, kur kam qenë, nështa dhe edhe në shkollë fillore, ka qenë shkrimi kreativ, ose narrativ. Por nuk janë, nuk kam pasur mundësi të zhvillojnë shkëtësit e të shkruarit edhe në zhanërët të tjera. Sot për shembul o zhanërët dhe të shkruarit e një blogu. Tërpo këthejnë atë ajo metodologjia. Unë kur kom qenë studente, unë kur kom studiuar, kur e kam përfunduar edhe doktoraturën, e kam krye në Angli, jam marë specifikisht me këtë temën e shkrimit akademik dhe të lexuarit, nuk ke kemi diskutuar sot atëherë blogun. Mirë po tani, gjërat ka ndryshuar, unë faktikisht ju japë studentëve detyrë që të shkruajnë blog, sepse kjo është që ka ju intereson atyre, dhe ajo është një tip i zhanrit. Në tjetër... Ose edhe thuhet që ata që kanë studiu gjuhë dhe letërsi, din me shkru, e të tjerët nuk kanë nevoj me ditë, sepse nuk kanë studiu. Këto kanë qenë prekos kur kam qenë edhe në nëzënëse. Po, matë është. Gjithmonë kam qenë mesin e 2-3 personave në klasë që jemi shquar si ata që e din gjuhën Shqipe. Po. Që din të shkruaj në gjuhën Shqipe, dhe kur nuk e haraj, këta që e të dinë matematikës, nuk ka nevojnë këta të matematikës, edhe aty do ashta me undëllit, këta ka qenë një nëzënës i klasës, që ka qenë i shkëllqyshë në matematikë, onë jo, s'kom qenë e mirë në matematikë, edhe... Pra ndajnë gjurësia për... Edhe... Kemi pas hartim, edhe naturishu në kreva hartimin, pjerta, amani fjalli,
Qyshi, për të mërë fjalia i është hartim. Veshën e fjalisës po di. Apo kupta, ka qe, kemi qenë ashtu të ndarë që kjo është puna ku ti i kesh kasit, mirë po ne të që mirëmi me shkencë, jemi të mirë në matematikë, nuk e dim dhe s'kemi nevojë atë dim. Kur sot, shumica komunikimi po bëhet në formë elektronike për mes të shkruarit. Këtë të që po flasim kështu, infrastruktura, a është miqësore, a është e mjaftushme, çka duhet të ndryshohet në këtë metodologjin e re që synohet sot, ku që po flasim të digitalizimit e mësimdhënjes? Infrastruktura le për të dëshiruar, edhe ndërtesat e vjetra, ato që ta përkujtojnë komunizmin, nuk ka nevoj nëzën si studentit të hynë në klasë për të vendosur a duat të jenë pjesë e këti institucioni apo jo. Në start, në koridor, ajo është është diçka që të refuzon, dështë? Të refuzon. Kur hynë në klasë, ne përflasim për për atë se si duhet të jemi ma fleksibil si mësimdhënës, që jo pa tjetër mësimdhënës si duhet të qëndroj në para tabeles, për në arën tjetër kur hynë të me një klasë, si janë të orendidëm, thë një kjetë njëjtët banka, ose tavolina, të reshtuara njëri pas tjetërit, të është puna në grupe, do të kjetë në gjyra, fëmijët i dojnë sot ato beanbags, qitë me një klasë, në gjyra, sjellë risi dishka, pra po këthejmë të teknologjia, po gjithmon duke e potencuar se teknologjia nuk bën mrekulli, në që ose mësim dhënë si nuk është i përgatitur dhe nuk i ka dhe shumë elemente të tjera. Kështu që për këtë arsye dhe shumë shpesh po shohim tendencën e prindve që t'i dërgojnë fëmijët në shkollat private, sepse kushtet janë më të mira, edhe ato më tepër ju përkujnë me nevojat e nëzënsit sot. Kështu që sa i përket sistemit para universitar, por edhe universitar publik, ka shumë punë për të bërë. Më shtarojmë në fund pak diçka edhe për politikën, sepse duket sikur problemet në arsim bëhen shpesh kështu referenca apo përmendën shpesh para fushatave, gjatë fushatave. Pse për ndodhë kështu? Shkojmë t'i pysi si mësonët, ata na të regojnë. Unë, po, thjesht e shohë që gjithë mund me gjdo qeveri këthemi pikën zero, fillojmë tash prej fillimet. Një të keqe që e shohë është që edhe kur ndodhin gjërat të mira, nuk diskutohet për to. Nuk bëhet lajmë. E gjërat mira ka ndodhë me vitet të tëra. Nuk është me rëndësi cila qeveri ka qenë në pushtet. Gjërat ka ecur për para. Edhe për kundër fakti që unë jam shumë e zëshme spaku në komunitetin tim rreth ndryshimeve që nevojiten për ta përmirësuar arsimin në Kosovë, për shkak që jam non-stop në kontakt me vendet të ndryshme, shoh që ne jemi përmirësuar mirë, por për shkak që jemi këtu dhe shumë shpesh jemi me një ambient shumë toksik, ku non-stop çdo mbrëmje ti ke emisione ku flitet për gjëra në perspektivës negative. Të rallën ata njerës që thonë ky vendim ka qeni qëlluar, ose për shembul, pavarësisht për cilin opozit për flasim, kur bëhet dishka e mirë nga cila do qeveri, pranoje publikisht edhe thuaje që kjo është hap i duhur, dhe që në që se nesër ne do të vim pushtet, ne do të vazhdojmë, sepse po shohim një vizion pra pak saj, se nuk është e mundun që asë gjë e mirë. E ba një garë që të thonë konstruktive. Edhe, po silëm e gjithë mund, është pika njëtë. E dim, afrohen zgjedhjet, fillohen të diskutohen gjërat në arsimin, si duhet të përmirësohet, në atë kohë flitet shumë për rezultatit e PISA-s, flitet për mungesën e zhvillimit
shkasive të të mënduarit, kritike tjere tjere, po qka keni bërë të gjithë që kjo të përmirësohet? Sepse unë mendoj që se cili jemi pjesë e situatës në cilën jemi. Shumica po vendosin mos mu marrë me të, për derisa unë nuk jam pjesë ndo një pozite, kur thjesht se cili prej nesh, pa marrë parasysh a jemi mësim dhenës. Mund të kontribuojmë. Po, pambashtisht, flasim shumë e punët i kemi të pakta ose shumë nga dalta. Lirë të falimderit shumë që ishe mësafire në studio. Ishte knaci, falimderit për tesën. Shikus të nëzëruar ishte kjo të rapërsonte, me intervistat të tjera shihemi javët e arshme. Natën e mirë.